Një aksident I rënd u shënua paraditën e kësaj të diele kur një automjet doli nga rruga dhe përfundoi në liçenin e Fierzës në Kukës, përpasoi një person ka humbur jetën. Ngjarja ndodhi në urën e Drinit të Zi ku automjeti tip Volkswagen humbi kontrollin. Viktima është një 60 vjeçar, ndërsa I biri drejtuesi I automjetit u dërgua në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Shpejtësia te normave të lejuara, si edhe lagështia në rrugë, dyshohet se u bën shkak për aksidentin tragjik.